Me fjalën la ilahe illallah vetëm një fjalë smushta fitosh xhennetin. Allahu. Ti shkon me fjalën la ilahe illallah, çish rrasën dhe thajn, atër nuk do t'i vinë ka Allah pes kushtet e islamit, pes shtyllat e islamit. Që do të porosit këti me falë namazin. Ska nevoj se la ilahe illallah këtë thonë. Sikur se të ishte vetëm me fjalën la ilahe illallah, nuk t'i vinë ka Allah gjitha në kushtet e imanit. S'kish nevoj atër. La ilahe illallah in xhennet, s'ka ka nevoj. Por Allah që në t'i ka vu këta, që çka? Ti me punu me ta, me udallu prej besimtarit dhe jo besimtarit, prej kriminelit dhe devotshmit. Nahju khairil mursalina, wa tariqus salifina, wa tariqus salifina, sahbihi wa tabi'ina, wa sanabqa ma hayina, bi hudahum muqtadina, nahju khairil mursalina. Njerëzit Allah të ndërsham ndahën në dy grupe. Është një grup që cilët janë të devotshëm dhe kanë frikë Allahin Gjellëshanuhu a Gjellë Gjellalu dhe këta janë banorët e gjennetit Allahit Gjellë Gjellalu. Kurse kriminal dhe njerëzit e fluqur të këqi, ato janë në humbje dhe janë në zjarëmin e gjehnemit. Sa të qëtë njëri u që të kete kërë të mirë, palat të mirë, sos të mirë, biljardat, sa të kete, nëse Allah nuk i bjesejshme, sa adhuran Allah në Gjeleshanu, nuk i sjell dobi në ditën e kiametit. Nahju khairil mursalina, wa tariqus salifina, wa tariqus salifina, sahbihi wa tabi'ina. Tema. Të devotshmit dhe kriminal. Të devotshmit dhe kriminal. Ligjëratën nga seriali Rruga e Drejtë e ligjëron hoxha i nderuar Dhulkarnain Ramadani. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العالمين.